E roja e ka mbyllur këtë javë me kursin e këmbimit me Lego në nivelin më të ulët që nga viti 2001. Moneda evropiane ka kushtuar 100 prej 0.8 lekë duke humbur vazhdimisht pikë që nga fillimi i javës. Për periudhën janar-gusht, euro është kombyer mesatarisht me 101.7 lekë, 111 lekë që ishte mesatarja për të njëjtën periudhë të një viti më parë, me një rënje prej 8.3%. Dërsa në raport me janar-gusht 2022, kur këmbehej mesatarisht me 120 lekë, moneda e përbashkët vlen gati 20 lekë më pak, me rënje prej 15%. Ky vlerësim i fortë në tregun vendas lidhet me ofertën e lartë për valutë që ka ardhur si nga turizmi ashtu dhe nga burimet informale, që janë gjithmonë të pranishme sidomos në sektorin e ndërtimit. Rënja e euros ka goditur ndjeshëm eksportuesit, të cilët kanë parë rënje të ardhurave, madje shumë se përmarrje në industrinë fason kanë deklaruar që janë në prag alimentimi.